Kërja kun fillu, atëherë që shka unaj, kërëm kanë shti në mogje, si në ufse, i kun pos 17 vjetë. Kërëm vinë në mogje. 17 vjetë. Pos një uri rëtë ushimi, rëtë punëve të shtëpisë? Jo. Jo, nuk kun pos... Fështë qaj kun ditë me qitë kërë martu. Këtë ju mësu, mësë ju martu për i vjetës. Të na ushimet. Me bukë, me gjitha. Po sot vi ke fështira të ko? Se në është ta shumë e rejnë mosh? Jo që më ka orë shtirë, po kur arke koha me t'halu baklau për shembol, dhe isha për që digjone ja për që mësohna në me bo baklau, harrëne se më do ke një punë fështirë zëtë. E tash që më ka orë për shembol koha, që i bëjnë vetë për shembol 20-30 baklava, se ku me nuk orë. Se bëja dhe në dhe baklava me përësi. Këto, përdin, që ata shkripen... Ta se ke qenë shumëria dhe nuk i ke ditë asë dhe ne ushqem, asë nuk i ditë punë shtëpis. Po, që shka qenë ajo po për ty? Për mu, drejta më ta thonë, ka qenë begi e fështirë. Sepse... E re, po, fëmija me njëherë, fëmija vogjel, edhe në bashka lak, nga la blak, se kur i martuon e burri u konë bashkë edhe me më gjallorët vetë. Begi. Sa ndarë kanë qenë kur të orëtë? Bëjë në konë të kunë një 16, 17. U konë begi një periude e ronë për mu, për si për fillem, si nuk, se e rej pa përvoj me ushqime, me gjitha. Po, me ndihme në vjërës, trejta më ta kalzu, ja kom dollë me gjitha. Atëherë, për më këtë nërë, s'kena bli bukë, kërë, gjithë herëvish me t'gatume. Edhe ke pos argatë, për shemëll që kena marru shpija, që kena kësi, që gjithë herë... Që është do është në pregadit për shumë persona? Po, në këshëm i kena shti bukë, t'i nga qumë 5 savojt i kena do. I kemi...